Blegtorët e rajonit Jugor janë mbledhur sërish për të tretën javë radhazi për të protestuar në urën e kardhiqit për ato 4 pika që ata i konsiderojnë të rëndësishme për mbarvajtjen e biznesit të tyre, duke nisur që nga subvencionet për çmimin e qumshit edhe të mishit, për të vijuar më pas me mbarvajtjen e kullotave dhe të veprave ujore. Zonja ministre ka ardhur me sa kemi informacion është tepelen, ne prap ato 4 pika që kemi do t'ja paraqesim para. Dhe në qopë se ata nuk do reagojnë, do t'a kënë prapë në rrugë për sërit, me gjithë se kanë bërë depresion. Me polici kanë përdorë dhe policinë e shtetit, unë dhe një dy tjerë jemi shoqëruar. Sot jemi në protest dhe për takim, për të vazhdoar protestën. Ne nuk do të pushojmë. Ne kemi 4 pika që janë jetike për neve. Nuk të rigjemi në ato 4 pika. E para janë subvencionet. Dy fjeshimi tyre. E dyta çmimi i qumshtit. Çmimi i mishit, të blokohet importi i jashtëm në momentin që ne dalim në treg. Ne ne kërkojmë të dalim në treg me madein Albania. Edhe le të vinë atë tregu sa të dojë. Jo të vinë a Rumania Shelek, edhe të theren në firë, edhe t'i vjetë vula jonë. Pse të t'i vjetë vula ime? Nëse, këto kërkesa nuk do të zbatohen edhe pas takimit me ministren, ata sërish do të vazhdojnë të protestojnë për të përmirësuar gjendjen e blegtorisë që si pas tyre po shkon drejt falimentimit. Nuk kemi dakord sepse ne kemi rarë brenda